Po, unë gjithë më herët më ka mungu asisti, sepse një kohë do me thonë, e dini që basketbolu kur ka qenë i popularizu në viteve më hershme, asisti do me thonë gjithë më ne ka dhonë një shtytje lejtorve vendorë, posa që rështë edhe medjave, marketing, do me thonë të gjithë, do me thonë ka qenë koncentrum vetëm për basketbol. Edhe kjo do me thonë ka qenë arsuja pëse na gjithë më ne kemi posë sponsorat, edhe kemi posë, do me thonë, rogat e mira, kontratat e mira. Do me thonë, kjo gjithë më... Po kur su më kene dhonë përqindje? Se kemi po kontratat tërë. Se kemi po kontratat, pa ti vetë. Me njerën zërët. Edhe vetë. Me njerën zërët. Ka marë mali me po asistin.